Një ditë pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i mbylli derën për të garuar nën siglën e Partisë Demokratike, kryetari Sali Berisha rikonfirmoi koalicionin me Partinë e Lirisë pas takimit 30 minutësh me Ilir Metën në Selin Blu para ditën e kësaj të premteje. Në bashkëbisedimin e përjavshëm me gazetarët, Berisha paralajmëroi kryeministrin se shumë shpejt do të përballet me humbjen e tretë për Ballti. Partia Demokratike është së bashku me Ilir Metën në të gjithë kandidatët e primareve në Shqipëri zonjë. Është deklaruar në mënyrë të përsëritur këtu. Këshillat bashkiak? Po studiohen me modalitetet tjera, por përsa i përket koalicionit është përfundimtar kjo. Derën Berisha për bashkëpunim ja mbylli edhe Engeleta Libejajt, të cilin e cilëson dhe si bashkëpunëtor të Ramës, teksa bën me dije se shumë shpejt do të bëhet publik dhe auditimi për parat ruse në Partinë Demokratike, gjatë kohës që kjo e fundi drejtoi nga Lulzim Basha. Në atë raport nuk ka konkluzion tjetër përveç ati për cilin është hetuar. Nga arka e Partisë Demokratike dhe logoritë e saj në bank, janë vizur vetëm 25.000 dolarë. Të gjitha tjerat janë vizur nga Lulzim Basha, kjo do thotë në kuptimin e ligjit se është bërë një akt financimrues thonë raportet amerikane, por çfarëdo që të jetë, është bërë një larje parash. Ndërsa kreu të qeverisë nuk ja kurseu akuzat lidhur me kontrole që prokuroria ka kryer në pronat e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, për të cilin thotë se ka mobilizuar fondin rezervë të Këshillit të Ministrave për skandalin e inceneratorëve. Vet Ahmetaj i kërkon të bëhet bashkëpunëtori drejtësisë. Arben Ahmetaj është njeriu që me kryeministrin kanë mobilizuar fondin rezervë të Këshillit të Ministrave për djegësat. Arben Ahmetaj thotë që më janë bërë presionet më të jashtëzakonshme. Të bëhet i penduar, shkoj t'ia thot drejtësisë. Nuk e di këtë unë, se i ka bërë, por Edi Rama thuhet që i ka bërë presionet të tmerrshme. Berisha nuk haroi të shigjetonte as përfaqësues të tjerë të mazhorancës, si Taulant Ballën apo Damian Gjiknurin, të cilët i cilësoi dhe si shoqëruesit kryesor të ish zyrtarit të lartë të FBI-s Charles McGonigal në Shqipëri.